Një kallëp tritoli është vendosur në portën kryesore të banesës së shtetës Italtina Alla, I njohur në fshatin Salmone të Shijakut edhe si aktivist I Partisë Demokratike. Lënda eksplozive është diktuar nga veti zoti I shtëpisë në kohën kur ai ishte duke dalë nga banesa. Ai ka lajmëruar uniformat blu të cilat sipas tij kanë mbërritur me vënesë në vendin e ngjarjes. Kur dola nga shtëpia pash atë objektin aty, edhe kaq hirash me kënd. Hire me kënd. U hutova. Lajmërove policinë? Nuk kam pas kur probleme me njerëz tjerë. Si vetova pasi për kallë. A mbërriti policia në kohë? U tmerrova se gjë tjetër. Mbërriti policia? Policinë e kam marrë dhotë herë në telefon as herë s'është përgjigj. Kë 129-ën, atë diun që është numër kështu. Jo tjetër nuk kam çfarë të them. Në vendngjarje kanë mbërritur edhe përfaqësues të Partisë Demokratike, të cilët e kanë konsideruar vendosjen e lëndës eksplozive si një sulm politik I cili vjen një ditë para zgjedhjeve. Më bëri përshtypje një fakt, që kur zyrtarët e policisë erdhën në ngjarje, ata ju drejtuan Altinit duke I thënë Altin, je një nga familjet më korrekte në gjithë zonën e Shijakut. Është një mesazh I qartë, paniku, dëshpërimi, kam parë frymën, kam parë valën e demokratëve të Shijakut, që mezi presin të votojnë e gjithë qytetarisë shijakase, që mezi pret të votojnë një sinqer qershor, kam parë valën e gjithë popullit të shqiptar. Demokracia nuk mund të ndalet me kallëpe. Tritoli pres populli me zi pret 21. Qershorin është shumë ka shumë zgjedhjeve të lira të ndershme. Pra goditen me Tritol zgjedhjet e lira të ndershme sepse frymën edhe valën e nuk mund ta ndalin dot. Është mesazh dëshpërimi dhe paniku që vetëm sa godet me Tritol konceptin e zgjedhjeve të lira të ndershme, por populli shqiptar nga kontaktet e përditshme e ka ndarë mendjen dhe me zi pret të ndëshkojë. Burimet zyrtare policore bëjnë të ditur se në vendngjarje janë mbledhur të gjitha provat e mundshme materiale dhe kanë nisur hetimet intensive për zbardhjen e këtij akti të rënd kriminal. Burimet policore bëjnë të ditur se eksplozivi nuk ishte I aktivizuar, pasi kallëpit nuk I ishin vendosur as kapsola e as fitili zjarrpërcjellës, duke lënë ndoshta të kuptohet se qëllimi I autorëve ka qenë për t'i dhënë një mesazh kërcënues shtetit Altin Alla.